A dini se 4 muaj përpara zgjedhjeve, Kodi Zgjedhor parashikon detyrime për zyrtarët publik, aktivitetet e institucioneve publike të cilat organizohen në periudhën 4 muaj përpara zgjedhjeve dhe zhvillohen në prezencë të medias ose në praninë të publikut, duhet të raportohen në faqen e internetit të KQZ. Drejtuesi administratës së institucionit duhet të raportojë më vonë se 5 ditë përpara organizimit të aktivitetit të planifikuar, duke dhënë informatat si data, ora, vendi, folsi dhe detajet e tjera të zhvillimit të aktivitetit publik. Vetëm institucioni që organizon aktivitetin ka detyrim për të raportuar pranë KQZ. Titullarat dhe pjesëmarrësit e ftuar në aktivitet nuk kanë detyrim për të raportuar të njëjtin aktivitet. Drejtuesi administratës së institucionit mund të aksesojë faqen e internetit të raportimit duke kërkuar kredencialet e hyrjes në emailin institucion@kqz.gov.al. Raportimi i aktivitetit publik mund të dërgohet edhe nëpërmjet postës fizike ose asaj elektronike, po në emailin institucion@kqz.gov.al. Mos pranimi, raportimi i pjesëshëm ose jashtëfatit i aktiviteteve të institucioneve me karakter publik përbën kundërvajtje administrative dhe dënohet me gjop nga 3.000 deri në 90.000 lekë.